Non ho lăsituă de nimoi. Mai să chemi. Cadu să zără vreți un loc, mă-n tot zel, măi. Ți ca mai tăși? Ți ca tu să încă nu dias pe probleme ca? Ha? Cadu-i chiar. Cum să știu? Fi doamnă, Ivac. Rosa, mir, mă. Mă de părhăr, măi, mă? Ce fac ieri, mă? Ce știu, mă, în părhăr? Nu e companieri ce scopare ce o te vin chiar. Aha. Si e gabia fer? Si, de si, dar nu pot să-mi si. Cu ea pas ca vier necui. Eu, bă, m-am să se-am ca vier cu cui. Pe vizi la lai mamă, ce-și bă, mi-a vier să ne ipe oare doar și pe mi-a vier chiar. Oi, mam, șcap te-n voi, complicume, te ca ne her. Oi, mam, nu am șum ce chet ești, îmi să știu ce-și închine pe cu eu. Ha, ha, ha. Mel, am luat. Ce fita, cam apară bărți mă bie chiar. Coș, câte o probleme? Borci, ba, borci! A putut câți ani mir veni, dicu și-mi bărți vreau veni chiar? Eu, absolut, de ce? Cu ani bărți, borci, o să ani ce vreau mă șum, decât bătă, dar e vă bătă. Ce ce, apăr câte o nu părlea eu? Cum, o ne unuit atu eu cazul la prezesca pe părlea mea, prezesca. Ele ta și ce ai dut, mă, ce o ne-n gapă, oște n-ai, te rog, mi-era mea n-ia zi-n lucru, cum fai? Si, cum fai? Deci apă de ira, vin ca și mă zice ce le-ai chieri, bine, s-o șcă în poște, n-ai te ca chieri, slodă, în cum. Al n-aș găiat. Bine, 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 Nu, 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 bot chiar mete, nu se mai găsește cu un coroș nervos. Pa, bot chiar mete! Ai cu recomiru, ne zic, babe, pe creon, nimeni! Deci, mușu, e mei, pare borș, ne mor, pare borș, pistelte, cu coane, cu recomiru, dai pe cui ca mor! Păi, mama, să fac, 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 Ia, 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 nu știu nu pe noi. Mânăși, mă, mânăși, ce tași mă noi, avea lid în cât se pune. Ce? Deci tași de unii zide. Am o bălaia. Bălaia îmi spus că n-a smut acum, e tot? Nu, că nu, că n-ai, n-ai, n-ai. Nu s-a zis că ai și interesul vostru piață, nu. Ce ai zis tu? O, bă, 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 cum fan. Ideea aia mă gonții mă șcumut acum, eu trebuie să știu în cafeți, să faci o perești atmosfera mea neutrală, mă să tu nu chișe multe, bă, tu eu nu bucea, eu doia, eu giușea, eu smoșa, să mă concentru, bine. Și nu concentru, azi mă nu o smai tu, eu nu. Și ai ca fote de ăștia? Ai, mă, vrei, bre? Pe șo se spăcă ați lui Bofi, nu știu? Cocef, cocef, avea șum, bine. Ce ci tași ciot, șcăm tacuot me fetimin, bisedoi, foli, mirând, edhe u klumi me ochi bun. Hă, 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 Nu e să nu vreau să vă zic, da? Asta mângă, da? Nu e că te zic, nu se iudu e unde, păr leahani, păr tara. Asta te zic, eu e ne mender pe tăan, sunt tu dăd. Vă zic? Să se iudu e, nu dăi să bine, cica. Te închiere. Nu e bine ca păr crahtă în ori pietrin. Там бы что-то не рететрин, подумали не рететрин. И это пыляли бы пора. Куда тогда так или? Ты слышишь, я? Пу, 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 садуем кита зимона, ведь я иду пройдет, и тебя рисую. Пу, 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 Aș că mă roza. Cuștă la domn ziafeță. Nu vii, bășa, să șe mă roze? Și mă rog, că de-i cuștă mă ziafete.
Nu, atë mirë o muzikë, por, por... Jo, se rëzit e kam shumë të më interesant. Sepse unë s'ke shëzë din gafë që përën, e kam për të kjojnë në shumë halkot shpirë. Për të da që shirë, e da në hangër, për di. Shkëm ty, ku përshëm. Të më dërë ato usë këndër, me prikë, me përësirët! Të më kallëve ku duhet me keshë. Që firë ku se juna, me kanë të aqe e dita që e pas ka pupe në bostit, dhe, ale, s'ka përshore pa furë me të metu. Hiiia, ave, të qënë të kërë të më thimë telefon, a si tërë telefoni, tërë telefoni, tërë, më thëmë, me ma pas po ftyrën, qëra, me që ftyrën, pa pa po, jërë, sëmë, si, pa thëmë, sëmë adet ku të bjenë ma ftyrën jane, dhe sëmë ame që unë e të shtuna, tu nga për ftyrën sa, Ti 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 Spirita ci presana, io ce ne potete dire che c'è tu vuol a poco tu vuoi sti quello perché si fa avanti, se potete dire che tu vuol di che quello dai da se spruzca e la che a potete dire ci sta che io mus mando e tas po shoot it ma non può più da stress vabbè sana ne ciu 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 sta cosa ciu io se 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 sa che ci sta bu ciu ciu vabbè vabbè I kombajnë, mirë haver, një shkajmë ti si, si njështë i pikturës, s'ka ki dosh më shpërin që t'pikturë? Pa, me për të këtë të rëpër, që mësë përkëtë, që ku i pjëndët, që ku i lukë të tërë, që të i tërë të tërë, në fi, e që i tërë, e me i takoj i posa, me që të rëqo, dhe që me të ki qësë me i pibuze, i të të vrra, që ka morë, mongë dhe i vetë, me i dëmëve të notës në lumët. Me atua dhe këtë aparaturët që shkën për një drejtarëve në dhumës tërki pumën dhe këtë që që pa këtë që shkëme Air Condition dhe s'ka jam Se kërë ashtë i përshetë se sotë në bërshti. Ha, që sotë! Pa më njënë me stonë, më nëpë me stonë më lija. Shumë mirë, e që po kësë një, okej? Të ramë që ka vua. Unë shkëllë të më përnje. Unë shkëllë të më përnje. Halë. Në shkëllë. Në shkëllë të më dhe u dhuzra. Mujta, një kur keni alë të arë keni mujta. Gjore për perdje, tash diska serioze më. Ha, to, serioze. Serioze tash të minu filim, unë i kërën për një vogër të ju. Familje këmaj. Burgin, burgin e këpavët në civilizja. Në më ashtë të shtu pësho. Shtë të shmik, dhe shkaj. Të legjerojme nuk jem nevoj kem në legjeroj të kur. Të kem mua mëna një mu mëna nëzër për i burgje, mëna ma legjeroj. Që mëna një mu mëna që për qëtë bërë, mëna që bërë. Kole dhe shka të reqin? Që? Të tip, qyshen t'jo, cila do të sët? Qo? Sët, përse qka ki posët me ku, a krune me dokumenta, qka shme dhe ma? Ha, dokumenta, po, që? Po, dokumenta, kom pru? Po, po, që, qëra e vjo? Edhe, po. Qëto, mere mushini, kur une i dërzoj këto, Kur di një pekturi, helë vete punon një stike dynjaje. A dhe s'ka vejtë sërë madhe, s'ka qashkja. Në to, në to. Shkajtë të cilja, përgjë. Cilja, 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 cilja
Siri me kap me him pun pozdo, ata su në me nashytin vjet pozdo. Pun? Ata po pun të dame. Bravo! Bravo! Shka ty me dravo? Shka ty ty? Se s'di kleska, më trak më se me lëni që mi varianta. Ja kërë nga punë me në ndepe duni, atë kine vojtë me kap, me nashytin me nashytin për puna në për ente sociale, a mojtë ato? Sociale? Ma s'paj, moja. Moja. A dujsh. Moja a dujsh beti. Apo? Po kjo është ajo mundësia që kom vjetë me me nëzër ju e për burti. Në që sot ti im burt për në nëshin nesë ti me dajtë e burtita? Apo do këtë ju vetë aku në bëqe të bëgë sa? A ti më resta vëtë ti ka gjithë ti me im burt një. Sa ti punu për me im që tu. Që ka të ushtë me punu me dajtë që tuj. Pa, për ata, po dali ju me. Pa mami. E vetë një mundësi për me dajtë për tuj. O është një mundë që to. Kinëse sot ti amu. Madre, me rebukën, nushe, ma. Nushe, këzit kama, e këtë rësit po. Aje bukën. Më jetë në përmë fitë duha se në të qështë në asë e kohë jetë të dreja në përmë sa të qështë. Buken aje. Shkova. Aje buken. Hajde edhe njerë! Mirka Lufle, çokoladë jashtë zakonisht e lehtë. Përgatitemi për shpërblime fantastike gjatë tërë vitit. Për një volë për të këtë varati, Diana. Një më gjurë më konë, që me katër. Kam të më krejtë më shërësit të rrë. Sander? Hëtë të gjënë? Që më më shpërëm më është? Ku më shënë? Që po du më shku të këta? Që shka më një të këta? Ku gjë, Sander, mi u ka dhurë që më nuk jam e kjeqë, dhe nuk po du më të rishkë shëllë këmë përstane për lidhje. Pa, pra, sa e që ti? Sëve i zero. Ka një herë dhe jetë s'kam fajnë në s'kem dhe shtasë nga nushe vete ka organizu qëtë zja fratë. Po, po, sa është ti? Sa është, për shka sa është? Maja? S'ka me nësë api bakut. Maja. Që një herë, a ti kur i kumë bërë në t'minë, së leta e që tash mu që me bërë zja fratë ola një herë. A, i gjësa e po që fa të bërë. Që një herë, dhe s'ka kuptim s'kem dhe a një dini, që ka u përzi kusë është banjës ati njësh nuk është? Për ku i ko ka valeza, për të shmajam! E në anushit, Skender, për shazutin vetë në sotë abanis, për se jam jam edhe shpak për me do shja të në në kolli. Ja, mama, s'pa të anjë dhe. Në kërë! Për, kërë si në në shazut, mirë dita, drita. Ajë, të ku që amujte. Në në shnapte, në në shtë një njësë. Ha? Nuk thiri me gjimje, eh? Jo, nuk thiri, ma si qak shumë pëdim, se s'ko e thratë që njëhem telefon, se më tranove më. Nuk ka ma unë qëllilaj, ku ka më në një qëllilaj? Që, për e temin,
Nuk kanë jetë edhe në puse. U që pasi e mosh, ba të rinë pjatë. Jo, ma, jo, një, një, së thira e me, haj, se që. Ndër, unë nuk di pëse për bënë ka shkëmara në mërë, unë fiksë, vla vjenë si gjithmonë. Një, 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 ka se më të lorë në ota e vërë, se po. Më thani që ju pëngaj atim, po vesh edhe një panzu, për du me një panzu pëse ka marrë. Unë, drita po më doko që po kur të arashtuje ma keni marri natin shpia ju, edhe pëse që zjatët në mushi vetë ka organizu. Po, pra. Fatë të rëbuqe, se se ka më të tërtore. Drita ti nuk e kishë të dërë, po unë e këndërë se më po du me prish këshin lëkën përsa në palidje. Edhe pëse i gajë bo, më tha më shka buqe në atë të qova edhe, pëse vish më të më prish? Po, pra. Edhe vish nuk ka pa i gazi, se ju me në pas lip neve banese në ju vendeni këshin bon. Po, pra. Jo? Hej, type. Unë nuk di po që kurë ku pi kafë në shpitona, ku pjesë, ku pjesë ti. Po pëse me i prit nuk po vjen në pi kafë që onë? Qysh me bo që ma atë ti, po ti gjithë ditën po mërë në shpitene me, ku mi qëtu me dhe ki këma? Po pra. Me që ka kjuri si e, vikë kjuri! Më matë? Dhe e! Që, amë? Si ka të bevoj që jeti të unë i pikafën një unë të unë të dhe i pasma të nërë? Pa shkak të lanë, zotët kush sem pak se sa s'm ka pëllësit kryt. Edhe që shumë tëmë, që njësët vjetë e kom busin kushin, e në gjoma njësë ti! Pa, pa. Pa, a dhe që të një është, që? Që me kujtë të pëmë të atjenë, që edhe për shumë? Që? Prečin sat po vlazi, tja ne, ne, ku, dujde dj mozi, si pridon s'u lak vidira. Kjo, shka jafe mama tja me nërë doshu? Ko, ko, shka të hu? Shka të hu? Shka të hu? Shka të hu? Hitë su mirë. Shka të hu? Shka të zotin. Shka të hu? Kafe i dash. A ma thëm dhe të me kafe, kjasin një kjive kafe nuk amu, shka jafe! Dash shka të zotin daj kafe, sërizisht. Prinë të kafe, për atë ujë është për bise që i njën gjyshja. Të? A për din? Po, të e bërëva? Po, të e? Në? Po, të e? Në vërë. Të e gjyshja jo dhe se më ka marrë mollë, hekë të të përqapje dhe më ka të tashë të e. O, kretje, një gjyshi parë ko një, bukë ko më nga shku në në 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 shku në shku në shku në shku në Që të majtën? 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 Aji, dojnë dhe zanë, u du, a bo me dojnë dojnë nga adrit më të në gjithë në kry, edhe posh zotin kush për jenë shtelefon që. Një zëftirën dhe letonit bëz telefonit që. Që, që me dojnë të shpim? Jo, pra, në kua djali fa, jo më, jo më, që kjo, i dhe të të. Nanush! Po, hajde buqe! Zana, kona nushe? Qërë? Më dhëmë dhatë, një beja dhënë që t'kofë, se ma si pëllu ndërë shpërbisë, në shtakit të ndiska. Mare, për ndërë, anë e sallë, për ndërë duhet të bërë, që ka bandita që të shkëmë. Kërë, njëri që kësë për njëmë buqe, a bërëllë. Qërë, që për njëmë buqe, a bërëllë. Bërëllë i për njëmë buqe, se e ka mamë. Bërëllë i për njëmë buqe, Në më nëse se mi nalë pulli, mi nërë ishka për më doko së të voja. Ose vos më thonë që për në qashë të pulli, së të O, më sa në zbërë prapë më ka thonë që asë bënë e sa së bënë. Lëve asë për kipu në atë nësë me anë. Shreba. Në në shërë të gjithë në më bërgjës. Robert, a për dhe më bërë një lukë me të rovën të na? A, li, li, ha. Zona, bidhë në që gjëko audition? Ja, ha, qysh? Bidhë, bidhë, zamra, hajde se të këmë të kalëzut të qëka kësi, në gëmë, se krejt bidhin, e nana dhe krejt për në gëmë, zamra, në shkoti për shto, në të gjotë i qëka kërë në kërë në kërë në kërë në shpirtje, më rejtë në shpirtje, shpirtje, shko për shto, i supa të i sama shumë edhe një anjë. Një anjë, në originalin ka për A më kalëzën i diska, që për një mërë? Una? Qa ka ndohër i një bërë dhe? Una?
Ce-am drept? Azi, pe mine e calzor, ce aveam eu? Zamăr, ce-a băbăt în calzor? Te-a venit și zamăr tu-i stran. Baba. Cire, ordi e de zângore, ca în scu, în Bulgarii. Baba. Pe ce-ai zis, aba Bulgarii ne-a zis și pe dut. Baba. Păi o să-i zic în tâie, curs în cam 28. Baba. Ado? Tu mersi nu cam, nu mă mersi și cam atâie. Și pe mâchea mă țirat, și cu scația ce. Na, pe dumnezeu, ce zici mi-e vreo mânona mi-e zirve din. Că și l-am pus, s-a impus la coace oase scoa. Nu cam în coace, rep că duș. La ta, ai mă... Uuu, cu seminar vă dau în ta. Și nu-i mă poate iază. Pipul care e scoac tu ce oase de mate. Ca și cu seminar sus m-am văzut, dar nu știu cine ți le dea de lute, a dai știu cine le dea pe cum, tu și-a băie lumea în dansa vet mie. A fost și mai vreo, dar mă artezi, Ești vă rani, deci că am pe mărbă. Ce vreau da-i cu brezăt asta la rai, vreau de seminar, ci cât ce ceasă e, zboți la rut. Robert! Cum mrap ștoșt, go-go-a le gem, e raft. Munceți, copra. Iar bine. Ce știm, mă, ce mrap ștoșt. Ce uite, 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 Vapar, poliția germană, kishtu njëftuar se bomba që u gjete në stacionet e kurudhore të qyteteve germane... Idiot! ...kishtu përgatitur për qëllimet... Laza Leone Madhe Brit, dhe burri saj fantastik ka nevoj urgentisht për një këshiltar martesor. Nga? Jo, burri saj nuk ka nevoj për këshiltar martesor. A i ka nevoj për një këshiltar psikiatrik. Oh. A i idiot ka bler me tur super luksoze 25.000 euro! A me dogan e pa dogan. Ai, prostă, 5.000. Që për mu dhëmë problem jetësor më qënë më nxazme. Ja, dhe njeri, pëse po qëtë karap shëtë pi goshin 5 më nxazë kur së më kam orë me një, a ti shumë do këtë jetate, si double life. Dhe që vala njeri, shpëmë me në mëllë, kam njerë në flejtë din 3-4 më një së të merë. Kur pëm bjen men, që avesha në motrën tem, u knashim dhe nësë të barrëshim dhe njeri. Mas në veqeshim kikur, mas dite. Dhe që janë, valaj, s'ku të pëtjon, s'pë di, s'kësha mujt më qasë vjetë me bo, shumë e shfrenu më dhe njeri. Këtu se si listan për kapu o në vek, ta shabrapën që ta shabrapën në mlu, s'kësha mujt më qasë vjetë.
njerit dhe shta me pyt diçka, po mësive nërme në bunë e sajnë në keri, ja bunë shien shumë smut njeri, ja runa qëtësin e mbrëndshme, ja ki po në ndosë që shien në qëtë. Në ka provojnë të ndosë vëllashin tem, pas në i kalëzojnë. Nga Ipconet, zgjeni lirin dhe shpejtësin. Kartela mbushet për internet për 9.95 euro. Shpejtësi deri në 5 megabit për sekund. 50 kanale televizive. Instalimi falas deri me 15 nëntor. E logarim mbush një kutë të bërë. Nga Ipconet, të fred në shtëpi. Kuzhinën e dua si pas shiesine. Kuzhina e familjes moderne quhet Gacaferi. Ja, s'po di hiç. Qa s'po di broj, më së mba nervozova i gjerë. Ti më të rrallë qfar gjendje je, nuk dush vetën më nervozua me një dënë stres. E në kalëzu i dritës më. Qa në vrë s'po di që shmi kalëzu, që shmi anis më kalëzu. Qysh më rësë po di që më ka zuj, ka zënë shumë, jeshtë edhe shumë qartë, edhe bile drita e zohet, ka qërë. Hajta lajle edhe qërë që apë të temë, për që të punën e fitës, nësë shatu bo nërëvës. Shatë e poshtë, psikologjia të dëbë të mashtë për e poshtë zotën, unë e për vetë sa ma shumë që përmë vjenë me najtë, me taj, a mi po, ti që më së përmë, besëm, i ku marrë vashtë farën. Zona, qysh më së përmë nërëvës, më së përmë në kuptu qysh e njëri ndronë ka shpejtë. Ollon, zamran s'ka ndru fita, po ajman fund, do boj sinqert me vete dhe me krejt botën edhe ka qitë që ata që ka pas mrava gjithmonë. Ku anë i tash, unë në thuse nuk kom fund tjetër, më qumë në shkullu marrë në shëltor, më artesor, më rëmërë në men. Po të pës, pa para në të me fanë dhe qatë për dini më bolë. O, a i dhe që ka gjithë, tash vështë shkoj me sa këtu takime. O, që shtu anë fraj i rësot, për që këshë shumë prajnëm, para më në, o zëtë moj, kësë që ndrem, futi, kushe di kushe është, a lirja në t'ru brez ka vjeq. Së më në besu që përfoj për një sanë që ka të shpesh. Në, qërë. A, artë? Kërë në mëre, që o banë? Në në të, të këtë pëfir. Robert, Robert, në nuk se ka një telefon, Robert! Hej, në kam, në kam, jo, në kam repre diska. Që ma një porosin telefon, dhe të më dhe një Në firma, hajt, minë frej, falja për një lëngarit, pëse, hajt të unë. Orgër, hej, që shenë e mora e një mirë? A ju ka pru të kërë e një pjatë u senët krejtë? A mirë, mirë, hej, orgër, ku e mërë të mërë një këtë telefon? A ma për pëspak, hej, ardian, a pjërë shosin sa puna të heqë? Hajt, ku mërë këtë alë, hajt, të, që, që. O, a verë, të mirë. Ja, harrove, djallë, gjerë. Bulgari, se shpa një të promuzi, o, ka bajnë dhe shumë shumë gujë, e, tu i lëngore që kërkasë të shumë muzi, ja, e, që së në që firë ma e ja, e, dhëmë të sa gjithë një bledur në të besu, he, ani, e, se o në lëmbi, po, po, që të në, po, okej, e, më së rëndi ma shumë dhe shumë muzi, ha, tëm, Bulgari, po i shatë? A, po pra. A po në mërë në të eseshën? Po, vëlla, po vi, hajtë. Ej, hajde. Jo, zemë, jo, s'u vi se në zdi me ljojtë, jo. Ajma, hajde të bilerë në shatë në një dhe. Jo, jo, zemë, po vi hesë. Jo, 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 hajtë më së përkë me të hujtë, hajde të hejnë në sëngjerë. E, hajtë. Kjerë, me të më të nëzë, kur parën që ka bërë? Po, zëtët, shka ha mobin për dvinë që ato pare?
Qështë ke bëmë një pa, da ka më studiu, vese aja, ka më studiu i ashtë, a duna me një mëse përnd? Ku po do shtrëngu një bo? Unë me konë, kërës të isha mujt për shumë me tu me lypë me ta pagu qira? E di, hiski në mojnë më kazu, e di, se e kom përvu dikur të ame, ku kom qenë në studime, kom qenë të u me fletë në internet, në kushte mizerje, katastrofale! Të në shkollimin e kom kry me i laps, që më qenë detiru me gumat, kamionit, shkyne, shkëshëm, marshëm, ma bëshëm, se i zaloga hamu më atyores. E di unë shakë, a gjaj ku se kanë ka, gjaj vetjen e kanë banesën për me kulli pashlajisne, kanë televizor, kanë tavolin për me hongër buk, edhe gjaj vet. Tas paguin, vegjimi nuk paguin, nuk i marë pare. Jo, për mu vëlla dhe vegjimit me dhe a pare, ty që më është? Nuk mëj i marë, ja marë në herë sa me pas të qërë, me pas që dhe e për paguin, ma të duku, ja këtej. Ku? Bija në venje! Qyrë bre ashtu? Për të shkon gjallë bija, ish knash kur t'kish pa që i ki gja krypë po t'ati, e ku i e bëj mjaga. Shëni, kur sungi me pare bre gjallë, ku? Shme kur sungi shkaj ka fund, te a disa bëzhën e kemi, a disa bëzhën e kemi. Kuj mëri ki bëzhë? Kemi bëzhë dinit për këto që i ki bletën ato zarzavatët në ato hamumat i ki bo hargjime katastrofali ki bo të tërnat nëshë ki bletë mas pojë pa ato hamë të ashtë në mingi kasërë në përmënesh të hargjime boshkën ato që Allah i lele më rëmë e të shkaj ki bëq dinit? Që shë në shkaj kam bëzhëm i kam bëzhë për këto që a jem djallit për të atë i kam bëzhë që përmën zë mas pojë O boj, e meki që ki ble punë madhe, një ma ki ble, ki përgatit, mirë, më përqyn, në duar në dushme, si me pasit arsihone. Po kryja, jesë ato edhe mujë më rrujtë, e ishtë një frejtë. Më do një natë qërë shodë, banesa, huj, mërë shumë, faqë për kriska, se jem pak me e ri, po qërë shodë, banesa, huj, për mu sa përtu, ja marre, ha marre. E që shka për të më leki? Banesa ashtu jenja, pak mi do shtje, prune me tovi. Ha, që edhe së dohe, o dino, o së ba, u se e ki shku rësish, mi korigju hartive, ta? Ja, Sa fele me dinin për ty. E qëm dinit, ta shbog njëre kosë të bëhaj që pëtët. A se, që të poshtë? Mirë, Shushua mu, jo ma daje kafe e zëbën edhe pjesë shpesë, ma ratë dhe shpjesë kjoj, ka thonë shko drani, shpia jeme, kafe e jeme e pjesë shpesë. Po, po përta vajtë ju një tamën pra. Ja, ja, hej, që së ba, dhema të mu një raki rrushi Gjakovës. O bërcë. Ajtë mësë mërëzit parë zotin, mësës në vetëm, ata e unë tri, e kalojnë edhe këte. U kujve? Po përsa për të fjallit ti? Në halja sa këm njës fjallit. Pani mësë në njës, që akime dhe, përën e madhe. Unë e përshë që kini për sekretet mërëshëm, edhe di shumë mirë kush është shkaktari. Kush është? Adi Lungari, e? Që. Ose këm mërën atë i jote Adi Lungari. Po ata vete kanë lypë e vete kanë gjithë. Papa. Ajj, shtreshin nga ju një masyre, e me jetu ku pejti lipit. Jo, më e nuk mui. Po, më pësë nga ishe po, ata të vegje nuk janë. Ajj, po se kom direktër e tyre, po në komarë kretë në të qëka tjetër. Hajde në një kosë, bacë. O, dino, kom nejtë me një njeri, kom bolla, po qëka njeri ishte. Se alloj, ka e s'kom nejtë me që si një. Po ve, që ishtë njëri një, po dhe gjoni kishtë dhe matë mire kishtë. O dira, dukat ishte, dukat. Fakultetin e krypë, po dhun ishte, besa e në burë së dush i mirë. Po, bas, po. Po ma, nësë,
Ne kishim pas këta djen... A, me leve si të... Mas me përzi për lavë tonë të lajire fjallë me tonë. Lëmë t'i këtë, gjëvati, djari gjëvatit, ishte djallë edhe burë që i kështë shëtit këtë dyja. A mërë është? Po, edhe këtë gufte dynjës me i dike t'i vejzit. E më po, a që nga gjeni, a që nga i paparë? Po pra, po që shumë ka dhu, unë që si burë s'ko pa kur. O, mërë bërë, që që si në këtë dyja ka hala djallë të mirë, po t'kupta e i. Qa po kupta? Po s'po kupta t'i hinjë, bre. O bacë, që ka bëta me thonë, ka zëmë, po ku ki fjallë? Qështë ka bëta me thonë? Unë i gjëvatit i thash, e me ne kemi qika, së ashtat bura, bile. Po? E që të mësë për zëmë. Kër i aspegova gjëvatit, ati i përqenjë shumë. Qështë? Qështë. Po unë e rra për të hame i tregu se me esera mështërës e vjetë gjëvatit. O bacë. Qka për lyp gjëvati që për vim këtu? Qysh ka për lyp? Vjen me lyp dorën e zanës. Qysh ka dorën e zanës?